Pas publikimit zyrtar nga selit politike dhe dërzimit të listave në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, të gjithë kandidatët për deputet në garë për zgjedhjet e 18 qershorit do t'i nënshtrohen ligjit të dekriminalizimit. Prokuria e përgjithshme kontaktuar nga Raport TV sqaron aktualisht se stafi njësisë së dekriminalizimit është në pritje të çdo kërkese që do të paraqitet pranë tyre për verifikimin e thelluar nga KQZ, e cila ka targin për të bërë kontrollin paraprak. Zyra e shtypit po ashtu sqaroi se çdo informacion që do të përcillet nga qytetarët që kanë dieni për të shkuar në kandidatëve në garë do të trajtohet maksimalisht dhe brenda një periudhe të shkurtër do të kryen verifikimet përkatëse nëse preken apo jo ka ligji i dekriminalizimit. Sipas ligjit 138, fraksion 2015 për garantimin dhe integritetin e funksionarëve publik dhe personave të zgjedhur, KQZ do të kërkojë nga zyra e gjendjes civile apo gjendjes gjyqësore nga e marta të gjitha dhënat për kandidatët e prezantuar. Në sit, pritet të kaloj edhe e shkuara kandidatëve jashtë vendit, nëse ata janë përfshirë apo jo në veprimtari kriminale apo shkelje ligjore. Aktualisht, në sektorin e dekriminalizimit, janë atashuar një staf prej 8 hetuesish dhe kjo njësi prej krijimit të saj drejtohet nga prokurore Rovena Gashi.